të shpalosin programin e saj si forcë politike. Besoj dhe kemi besim se Lëvizja Socialiste për Integrim, si gjithmonë, do jetë forcë dominushe, sidomos në njësim tonë, për të vetë minë arsye se dhe kandidatja është përshtatur apo sa fatë për zonë dhe është njeriu me i mirë për këtë zonë. Kështu që për herë të parë, njësi sonë, ose fshati Toshkës, në zhjerë njeri në saj. Kështu që besoj se vota do jenë mbi 80% për llogari të Alës. Faleminderit. Në fakt, partitë politike shumicën e rasteve fokusohen tek mitingjet e mëdhaja, televizionet e mëdhaja për të bërë propagandë, por ne kemi ndjekur një metodologji tjetër për të shkuar shtëpi në shtëpi, fshat në fshat. Ne sot këtu jemi në Toshkës, të Allkaj, të komunës ose të njësisë administrative Allkaj, bashkia Lushnje, dhe të gjithë njerëzit që mund të na shikojnë tani nëpërmjet televizionit, po këto të zhduan atje. Në fakt, unë me Almën njihemi prej shumë kohësh, pavarësisht bindjeve tona politike. Alma jo vetëm që ka qenë pjesë e jetës tonë shoqërore, miqësore, por Alma ka qenë dhe pjesë në viteve të fundit të ndihmës që i ka dhënë Lëvizja Socialiste për Integrim në gjithë bashkinë e Lushnjës. Në fakt, njerëzit do thonë, kush është kjo grua? Alma është nëna e dy djemve të mrekullueshëm, por Alma është edhe një nga tiket me jetë, po, por Alma është edhe një nga gratë dhe vajzat e Shqipërisë të cilat janë shkolluar jashtë shtetit, kanë bërë doktoraturat në Itali për shkencat politike, edhe pse Alma është e fokusuar komplet në një aspekt tjetër. Ajo ka pasur një karrierë profesionale, po themi akademike, të jashtëzakonshme, por atë thash prandaj ndihem dhe e nderuar dhe respektuar që ajo pranoi të vendosë emrin e saj në listë për shkak të gjithë këtyre angazhimeve, titujve dhe gradave, dhe për të mos pasur asnjë lloj, po themi, ndjesie për të qenë pjesë e ndjesie negative, por përkundrazi për të kontribuar dhe për të përfaqësuar bashkinë e Lushnjës. Ne në fakt në bashkinë e Lushnjës kemi dy kandidatë, kemi Almën dhe Norin, po do ta përfaqësoj edhe vetë bashkë me ju. Do jemi tre musketierët e të gjithë kësaj betejë të madhe që kemi, sepse bashkia e Lushnjës jo se s'kishte djemë dhe vajza tjera, kishte, por ne kemi marrë një sfidë bashkë me gjithë ekipin drejtues, me Arditin dhe me gjithë çunat dhe gratë dhe vajzat e Lushnjës për të pasur një rezultat të jashtëzakonshëm, jo në shkak të numrit kandidatëve, por për shkak të asaj çfarë ne do të përfaqësojmë dhe çfarë ne do të marrim përsipër. Tek via rrugës dhe bisedonim, edhe me Almën e kemi biseduar, por edhe me Norin, por edhe me të gjithë miqtë tanë që jetojnë dhe punojnë. Ju është shumë kollaj të flasim për programe dhe për politikat që kanë të bëjnë me qytetet e mëdhaja, me asfaltin, me ndërtimet, por këtu në komunën e Allkajt dhe për gjithë komunat e qytetit të bashkisë Lushnjës, por edhe Divjakës, këtu ka problematika pa fund që kanë të bëjnë me jetën e fermerit dhe jetën tuaj në tokat, në serat, në prodhimet që ju keni. Me sa di këtu jetoni me vreshta dhe breshëri i ka dëmtuar dhe rimbursimi nga qeveria ishte zero. Dëgjojmë për çmimin e naftës dhe për rimbursimin e naftës, por jam e bindur që asnjëri nga ju nuk ka arritur dot t'i marrë këto gjëra, sepse më shumë të kushtojnë letrat dhe dokumentat për t'i gjumuar dhe për t'i plotësuar sesa fatura financiare që merr për të marrë naftën. Nga ana tjetër, mos flasim më për mungesën e krijimit të tregut dhe shitjeve të prodhimeve të fermerëve. Mos flasim më për infrastrukturën. Mos flasim më për ndihmën që duhet japi drejtoria e bujqësisë, kur ju e dini shumë mirë që tashmë drejtoria e bujqësisë jo vetëm që s'ekziston më këtu, po ekziston në qarqe të tjera, sepse janë bërë me qarqe rajonale dhe në vend që të plotësohet dhe të krijohet një drejtori bujqësie me specialistë, të cilët kanë efekt të drejtpërdrejtë, të cilët ndihmojnë
fermerin, bëhet dhe mbushet me militant partiak. Ajo që unë duat teksoj dhe që ne kemi diskutuar erë pasere me Albën, nëse ne nuk do të kemi dhe do të kthejmë vëmendjen tek bujqësia, sepse 52% e popullsisë shqiptare jeton me bujqësi. Jetojnë me tokën. Punojnë me tokën dhe ushqehen me tokën. Mos harojmë që prodhimet vendase janë prodhimet më të mira, por ne me prodhimet tona vendase nuk plotësojmë dot as 30% të nevojave për ushqim që ka sot Shqipëria. Dhe gjithë importojmë. Dhe duke importuar ne çfarë sjellim? Duke importuar ne krijojmë një hapësirë të madhe midis fermerit shqiptar, i cili nuk e shet dot prodhimin dhe përkundrazi e hedh në kanal, dhe midis konsumatorit shqiptar, të cilët duan prodhime vendase, prodhime bio, prodhime të mira. Ajo që duam ne dhe që fokusohemi dhe që kemi edhe pjesë të programit për sa i përket bujqësisë, është një nga jo vetëm në kuadrin e subvencionit, pra ndihmesës së drejtpërdrejtë të subvencionit, por ka të bëjë edhe me prekjen drejtpërdrejtë të krijimit të prodhimeve made in Albania, quajmë ne, që do të thotë që ne të ushqehemi me produktet tona shqiptare, ne të mbushim tregun shqiptar me produktet tona, sepse ajo që mendojmë ne dhe që është akoma dhe më e rëndësishme, është që ne duhet ju them fermerve mundësin që ata të punojnë dhe të prodhojnë prodhimet. Rëndom ne në përfermat që futemi me lopët që kanë apo me delet, ashtu si që kanë gjithë Shqipërinë, një nga problemet më dhaja është që sot gjysmë litri ujë kushton më shtrenjtë se 1 litër e gjysmë qumësht. Ndërkohë që nga ana tjetër, tregu shqiptar po mbushet me qumshin kroat, me qumshin maqedonas, me qumshin sloven, të cilët detyrojmë fermerët tanë që ta derdhin qumshin e tyre në rrugë sepse nuk kanë ku ta shesin. Ndërkohë që kostoja për të mbajtur baktinë në shtëpi është e jashtëzakonshme. Unë edhe gjithmonë, ore fëmin e merr në koshë, hyp makinë dhe e merr me vete, po lopun ku ta çosh? Ajo e do njeriu ke koka, në mëngjes, në drekë, në darkë, do ta mjelësh, do ta ushqesh, do t'i bësh shërbimet më shumë se një fëmijë. Më shumë se një fëmijë sepse vetë e tillë është situata. Dhe sot nëse ne flasim për çështjen e shpopullimit, është e vërtetë sepse të rinë dhe trejat po ikin, sepse edhe nëse ata do t'i kushtohen, dhe do t'i përkushtohen lektorisë apo bujqësisë, nuk i shpërblet puna tyre. Dhe një nga pikat kryesore që është, ne duam të rrisim vëmendjen ndaj bujqësisë, të rrisim subvencionin, të krijojmë hapësira dhe mundësi jo vetëm për shitjen e prodhimit, por dhe të rriten të ardhurat financiare për familjet e fermerëve, sepse vetëm në këtë mundësi ne do të bëjmë që 33-a të lidhen me tokën, të jetojnë këtu, dhe në këtë mënyrë duke krijuar edhe mundësinë e tregut, pra duke pasur një treg që fermeri ta shesi, mos torturohet për të shitur prodhimet e tyre, të kenë një çmim stimulus që të jetë në bashkëpunim edhe me çmimet, edhe me kostot, por edhe me fitimet e fermerit, sepse sot profesionin në bujqësi dhe në blegtori është një nga profesionet më të vështira dhe më pak të paguara. Ne kemi qenë në Korçë, në Dibër, gjithandaj dhe i njëjti problem qëndron që njerëzit tonë dhe prindrit tonë po i bëjmë fëmijët dembela, sepse nuk ja vlen ta punosh tokën, nuk ja vlen të mbash bakti, sepse kostoja është shumë e madhe. Jo vetëm që nuk merr dot koston e krahut të punës, por ne duhet nxjerrim para nga xhepi për pesticidet, para nga xhepi për ushqimin e baktive, para nga xhepi për çdo gjë dhe aq më shumë pastaj kur futemi në serat dhe në gjërat e tjera të cilat edhe për t'i vaditur, që ne kemi për detyrë për t'u çuar vaditjen, kanalet kulluse e tjera tjera më radh, ne shqiptarët dhe fermerët duhet marrin pompat e ujit që t'i vendosin dhe t'i paguajnë sikur të jenë biznese dhe jo sikur të jenë fermer. Kështu që unë jam e bindur që angazhimi i Almës, por jo vetëm i Almës dhe i shumë të tjerëve edhe i Norit, kur folëm dhe për liçenin e Thanës, që ishte një nga liçenet më të mëdha në Ballkan, përsa i përket rezervuarit që i shërben të gjithë zonës. Po jo, rezervuar, pra rezervuar, liçenet artificiale, të cilat janë mundësi pafundësisht, që ne mund t'i krijojmë dhe janë infrastruktura të cilat janë ndërtuar ndër vite nga prindërit tanë, nga gjyshit tanë, por për arsye politike dhe me një mentalitet mediokër edhe primitiv, ne shikojmë sepse kujtojmë se molla, speci dhe domati e rushi kanë parti politike. Një lojë hanë të gjithë. Kështu që nuk ka parti politike. Parti politike janë flamujt politik, por ushqimi që hanë shqiptarët nuk është me flamuj politik. Prandaj dhe ne duhet të alargojmë këtë dhe mendoj që angazhimi i Almës me një mentalitet të jashtëzakonshëm, po them, edhe europian, edhe civil, po edhe sfidues për
për gjithë zonën, mendojmë që do ta kemi shanset dhe mundësit për të patur një rezultat me të vërtet, jo vetëm për Almën dhe për LSI, po të kemi një rezultat për të dhënë efektin të drejt për drejt tek fermerët dhe tek bujqësia, tek blegtoria në bashkinë e Lushnjës, dhe jo vetëm kaq, po për të rikthyer edhe ato institucione të cilat kanë qenë të lidhura ngushtë me bujqësinë, sepse o mund të jetë bujqësia në bashkinë e Lushnjës, pra në gjithë, sepse është hambari i Shqipërisë, pra instituti farave, instituti tokës, e shumë e shumë gjëra tjera, të cilat ne i kemi kthyer në sektore politike, në organizata partie dhe i kemi larguar të. Dhe ndërkohë kemi një shkëputje të jashtëzakonshme. Ashtu siç kemi qenë dje në Fier, në Ballë, në Mallakastër, që e njëjta gjë ndodh që inxhinierët e naftës, instituti kërkimor i naftës, e gjitha të tjerat rinë në Tiranë, por asnjë nuk vjen këtu dhe të kontrollojë dhe të studiojë dhe të rrisi nivelet profesionale, intelektuale dhe me kapacitetet për cilat ne kemi nevojë. Kështu që unë Alma të falenderoj, jam shumë mirënjohëse për angazhimin tënd dhe do të dëshiroja që të thoj edhe ti disa gjëra dhe angazhime që ne duhet i marrim bashkërisht si forcë politike. E para, unë të falenderoj në emrin tim personal dhe në emrin të gjithë do thoja familjarve dhe të fshatit tim për mirëseardhjen tënde. Jam shumë e nderuar që jam pjesë në e skuadrës të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe jam kandidate në qarkun e Fierit dhe shpresoj po pata fatin të bëjmë e ke fatin, problemi është që të marim angazhime që t'i bëjmë. Unë jam këtë të thuja, unë angazhohem që të jem zëri i çdo njerit prej jush, të ngre zërin për çdo njerin prej jush. Dhe me që është ke jemi fjala ke zëri, doja të merja dhe angazhimin e monës që kam konsiderat të veçantë dhe devocioni është i pakushtëzuar ndaj saj, jo vetëm dhe solidariteti është absolut, por ajo dhe vazhdon të bëjmë një përkushtim të veçantë nuk mund të përshkruhet. Nuk janë njohur kontributet. Gjithë çka kanë qenë në kooperativa dhe ndërmarrje. Mbajtëm mbikuris gjithë procesin e tranzicionit demokratik. Tani janë këta mbajnë mbikuris gjithë monopolin e detyrimeve, se ka të drejta dhe detyrime. Këta e kanë monopolizuar detyrimet. Janë të parët që votojnë, janë të parët që paguajnë taksat, janë të parët që paguajnë dritat dhe të kenë një pension që nuk dua dhe nuk duhet ta themi, kjo është një borxh që ja kemi e gjithë klasa politike dhe ne shoqëria civile, ndoshta me dashje, pa dashje, me eshtjen tonë, ne duhet t'ja lajmë këtë borxh duke marrë një angazhim të fortë, të vendosur, që pensionet e tyre të jenë dinjitoze dhe këta të meritojnë atë që kanë. Alma, kjo që thua ti është shumë e vërtet, janë mbi 600.000 pensionistë, unë e kthejmë gjithmonë dhe një nga arsyet që ne jemi futur luftës shpopullimit, pra largimit të tërimve dhe kërkesës që të vinë të kthehen ata, vjen sepse ky numër i madh prej 600 pensionistës me skemën e sigurimeve që kemi ne, është skema që sa më shumë njerëz të punësuar të kemi, në përmjet kontributeve të tyre ne paguajmë pensionistat. Dhe ajo që ka ndodhur, fatkesia jo më e madhe, është që në fillesat e tranzicionit, pra që kundruam sistemi, që të gjithë pensionistët që janë sot, sidomos të fshatrave, të komunave që kanë punuar në kooperativa, puna e tyre në kooperativ nuk ju është njohur. Përveç se nuk ju është njohur, nuk ju janë njohur ditët e punës, nuk ju janë njohur problemet që kanë pasur gjatë punës, sepse mjafton të shikosh
për grat apo për burrat që kanë punuar në kanalet kullus apo vadice gjithkohës me këmbët në ujë, reumatizmat, smundjet, ilaçet, as këto nuk janë bërë të rimbursueshme. Ndërkohë nga ana tjetër, mos flasim e njëjta gjë ndodh dhe për pensionistët naftëtar, për pensionistët minator, për të gjithë të tjerët, të cilët, por më shumë që e kanë vuajtur kanë qenë këta të kooperativave bujqësore. Pse? Sepse ka qenë skema e sigurimeve e Bashkimit Sovjetik, e cila nuk njihte kontributet në kooperativa, sepse mendonte që në sistemin komunist shteti do t'i dilte për zot. Tani ku jemi? Kemi që kooperativistët i kanë dhënë me pension 70.000 lekë të vjetra, që është pensioni social. Me 70.000 lekë të vjetra, çfarë do të bëjë një pensionist? 70.000 lekë të paguash. Jo, prit. Dhe 1 milion lekun dhe prap 70.000 lekë. Dhe çfarë ndodh? Ka një problem tjetër, që ti atë 70.000 lekëshin e ke që do paguash drita, do paguash ujin, do paguash ilaçet, dhe nuk po flasim për të veshur dhe nuk flasim dot as edhe për të bërë, po themi, për të mbajtur një nip apo një mbes. Dhe nga ana tjetër çfarë ndodh? Nga ana tjetër, dhe ti përsëri nëse ke qoftë edhe 1 metër tokë, ai nuk ta krijon mundësinë që ti ta marrësh të pension para kohë. Për të mos folur më për kempin, për të mos folur më kur kanë fëmijë të smur, për të mos folur më kur janë të smur, për të mos folur më kur janë edhe të vetëm. Dhe çështja e pensioneve është një nga gropat më të mëdha që e ka sot, jo vetëm kjo qeveri, por do të jetë edhe në të ardhmen një nga problemet. Dhe nëse ne nuk themi ke formalizimi ekonomis, ajo që themi ne 5%, çfarë do? Pse nuk rriten pensionet? Nuk rriten pensionet sepse vidhet paraja e taksave shqiptarëve. Çfarë ndodh? Sot ne informalitetin e ekonomisë shqiptare është 50%, ku në 50% minimumi 600 milion euro nuk derdhe në buxhet në shtetit. Nëse këto 600 milion euro do derdhesh në buxhet në shtetit, nuk është se si paguani ju, se ju bukën kur e bleni me TVSH brënda, Ju ujin kur e bleni me TVSH brënda, ju vajin kur e bleni me TVSH brënda, ju sheqerin kur e bleni me TVSH brënda, dhe naftën kur e bleni me TVSH brënda, çdo gjë ju e bleni me TVSH. Por ama ka një problem. Ai që e importon dhe që e sjell nga jashtë, edhe grurin, edhe miellin, edhe sheqerin, edhe vajin, edhe orizin, edhe naftën, nuk e paguan TVSH-n këto taksat e shtetit. Dhe këto janë para të cilat nuk i derdhën buxhetit shtetit, dhe këtu vjen rezultati që nuk rriten pensionet, nuk shtrohen rrugët, nuk bëhet asgjë. Dhe pse e them këto? Dje ishim tek naftotarët në Mallakastër dhe po diskutonin për çështjen e uzinës së naftës, sepse këtu është problemi bujqësisë, atje ishte naftë. Dhe than, nuk bëhet rafineria se kërkon tha 50 milion euro tha ristrukturim, tha riorganizim. Po 1 kilometër rrugë të shtruar gati e ka bërë Edirama 20 milion euro. 2 kilometra e gjysë riparohet, rafineria e naftës e vendos në punë me standarde me 2 kilometra e gjysë rrugë të Edirames. Dhe çfarë ndodh? Punsohen 2000 familje vetëm në rafinerinë e naftës, pa llogaritur dhe 400 familje të tjera që punojnë këteci, pa llogaritur dhe ndihmesa të tjera. Por këto familje që punsohen në naftë, çfarë janë? Do shpenzojnë para, çfarë do blejnë? Do blejnë domate, do blejnë specin, do blejnë bukën, do blejnë investime të tjera, do rregullojnë shtëpi, do çojnë fëmijët në shkollë, do blejnë ilaçe, do paguajnë, do ndihmojnë prindrit. Kjo rafineria naftës, çfarë do bëj? Do sjellin më shumë para në buxhet shtetit. Ky buxhet i shtetit çfarë do sjell? Do rrisë pensionat. Pra, kjo kërkon vetëm një vullnet politik, një dëshirë për t'u shërbyer njerëzve. A kemi gabime ne si LSE? Po kemi gabime. Se po kishim qenë ne të vendosur në rrugën tonë, dhe të mos kishim parë në momentet çështjet e stabilitetit politik që flasim ne, për hir të stabilitetit politik, për hir të stabilitetit rajonal, edhe çka u desh në stabiliteti rajonal? Stabiliteti rajonal shkatruam ekonomi shqiptare, larguam të rinj dhe të rejat nga Shqipëria, është vend i parë në Europë për azilant politik, është vend i parë në Europë që ka shpopullim, pra nëse ikën një serb, në Shqipëri ikën 15 shqiptar, nëse ikën një kosovar, një shqiptar i Kosovës, në Shqipëri ikin 10 shqiptar, atëre në Maltëzi si ikën njëri, pse? Sepse kanë krijuar infrastrukturën dhe ju shërbejnë qytetarëve, ju shërbejnë njerëzve të vet, kështu që ne na duhet të ta rikthejmë vëmendjen. Dhe çfarë them? Unë them që do t'ju bëja kërkesën që duke votuar LSI-n duhet të votoni Almën. Pra votoni numrin 6 LSI dhe Almën numrin 5. Pse? Sepse detyrimet tona vetëm në këtë mënyrë do të jenë të drejtë për drejta.
për të ndihmuar dhe për t'i dhënë mundësinë vajzave dhe djemve të komunave tuaja, të njësive administrative tuaja, të qyteteve tuaja në mënyrë të tillë për të krijuar një hapësirë dhe një strukturë dhe një përfaqësim sa më të drejtë për drejtë dhe për të ngritur dhe zërin e problematikave që janë atje. Unë çështjen e bujqësisë ndjesë se babai im ka qenë agronom, ndjes pas dhe ajo që e them këtë është që mënyra se si për kushtimi që kishin ata, për sa ai ishte agronom në kuadrin në frutikultur dhe normal ne na ka marr malli të ham frutat që vin aromë që kemi pas ngrënë më përpara, sepse sot çfarë kemi? Ne kemi hibride, nuk dim çfarë farash kemi, nuk dim çfarë fidanësh kemi, nuk dim çfarë prodhojmë. Pse? Dhe e nisin fermerët e shkret për shalqi dhe ju del kungull, e nisin për bostane dhe ju del gjysmë shalqi dhe gjysmë kungull, pse? Sepse nuk ka asnjë lloj kontrolli dhe nuk ka asnjë lloj ndihmëse që t'i jepet fermerit. Ndërkohë që kur bie një shi i madh, një rebesh i madh apo një ngrit, prodhimi del jashtë funksionit dhe çfarë ndodh? Ndodh që njerëzit ngelen pasaj në qell të hapur. Prandaj dhe angazhimi i armës dhe ajo që them unë është që e gjitha vjen në sistem zinxhir. Asnjë gjë nuk është e palidhur. Politika ka fjalët, por fjalët e politikës janë ata që vendosin pikën mbi i për të zgjeruar dhe për të krijuar gjithë sistemin zinxhirin, që nga taksat tek fermeri, tek naftëtari, tek minatori, ke biznesmeni, ke minimarketi, ke energjia elektrike, ke ujpishëm dhe në fund fare shkon e drejtë për drejtë tek qytetari i thjesht. Pse? Sepse vetëm në këtë mënyrë ne kemi shansin dhe mundësinë që t'i shërbejmë njerëzve. Kur themi ne kemi sot Tirana ka mbi 1.200.000 banorë, të cilët konsumojnë, por nuk prodhojnë. Çfarë konsumojnë këta qytetarët? Han bukë, pin qumësh, domate, speca, vaj, oriz, miell, sheqer. Të gjithë ta sigur pas Bankës Botërore nga 2 dollar për frymë. 2 dollar për frymë ushqim në ditë. Nuk po flasim për energji, nuk po flasim për investime. Vetëm ushqim. Ku shkojnë këto para? Kush i merr taksat? To janë para të cilat abuzojnë, thash ajo pra, 20 kilometra, 20 milion euro, 1 kilometër rrugë. 20 kilometra, 400 milion euro. Po çfarë janë këto? Edhe me gurë Zvarovski ta shtronin, nuk do ju kushton të kaj shumë. Prandaj është ajo që thate dhe juve për pensionin e fshatit, që është një gjë qesharake, dhe por e njëjta gjë është edhe me shumë pensionistë të tjerë që jetojnë në Tiranë, që edhe nuk e kanë mundësinë as të një tokë, po themi, as të qoftë edhe të kanë vetëm një vazo me lule në dritare, por edhe atë s'kanë mundësi ta ujë si se s'ka ujë. Edhe toka do lehtë që t'japin. Dakor, po them edhe e njëjta gjë pra po them. Edhe kjo është edhe në Tiranë po themi që e kanë të pamundur. Kjo ureja me 36 kishte vajtur me 24. Po këta e sikur ja hoqën të vëshën ures. Sikur thanë do ja bëjmë të vëshën 0 ures. Po e ngrenë apo e të thënë një. Ne prap një jetë. Ku të gjejmë ato lekë? Para dy vjetësh në pension, sigurisht nuk më gjithë të sër. Po? Erdhi komisioni e pa dhe iku. Asgjë, sot e kësaj ditë unë s'kam pa asgjë. As të rimbursim, as ndihmës asgjë. Po asgjë. Thjesht vetëm fjalë. Dhe më tjetër kush? Dhe më antar i partisë atij.